Ai va store. Para se të ndiqni videon, ju lutem, bëjeni kanalin subscribe për të ndjekur edhe historitë e tjera. Përshëndetje. Motra dhe vëllezër, më lejoni të ndaj një histori me ju. Jetoja në një fshat ku fjalët ishin shumë të mëdha. Nëse fleste, dikush për ty. Isha rreth 19 vjeçare. Pasi kisha mbaruar shkollën, nuk bënte të vazhdoj studimet. Por të merrem me punët e shtëpisë. E të ju ndihmaja të punonim tokën. Isha vajza e madhe. Dhe për çdo gjë, më bresnin babai dhe nëna mua. Nëse bëhej ndonjë gabim i vogël në shtëpi, unë kisha një djalë të agjës, i cili vente shumë tek ne. Që të rrente, dhe çdo herë, kur mbeteshin vetëm, ai më thante fjalë që stuhen, duke qeshur, unë i merja me sportivitet. Por një kësisht në pyeste për të dashur. Dhe i thaja që unë nuk mund të bëj të dashur deri sa babaje të ma gjej një burë. A i qeshte dhe lëveste kokën. Një dit, erdhi dhe i tha babai tem, a mund të vi Tina me mua që të rri tek motra ime? Sa jo e ftan. Dhe babai, si për çudi më la, u gëzova shumë. Të paktën, do të dilja pak nga shtëpia, dhe duke shkuar rrugës, ky takoi një shok të tij. U përshëndetëm dhe po vazhdonim rrugën. Në një moment, a i mbylli syrin shokut të tij. Por nuk e dija pse. Dhe vazhdova të ecja, kur në rrugë ishte si një garazh e vogël. Dhe djali agjës më tha e ja një herë këtej. Unë shkova, sepse nuk e dija çfarë më preste. Kur më fotën brenda të dy, dhe filluan të më prehnin mollat. Njëri më mbante nga duart, tjetri më puthe.
dhe unë ju thash çfarë po bëni. Djali i agjës tha, sot je jona. Fillova të bris, por nuk në gjën të askosh. Ata filluan mi haqën të gjitha rrobat. Dhe më pothën, unë nuk mundja t'i largaj. Edhe pse doja shumë. Ata, njëri më mbajtje, tjetëri filloje, të ma fësë shkopin e ti. Isha me vajzni dhe i lutesha. Të mos më bënte, për nuk dalan të da. Deri sa arriti, që gjithë shkopi i ti të funtet mbrenda. Lëvis të pandalem, pa interesuar, se si ndihesha onë. E më pas filloi tjetëri. Duke ma futur shkopin në të pasme. Unë nuk mundja. Por nuk më pyesnin. Fare. Bën me mua atë që deshën, më marën vajznin. Për një orë nuk më lëshuan. Më pas, më dhan rrobat dhe më than ek tek shtëpia. Tash on nuk dija që të bëja. Si ti tregoja babajt? Qfar më ndodhi? Sepse do më thot të shkuar me dëshirë. Prandaj vendosa të shkoja te agja dhe t'i tregoja në agjendje që isha. Ku shkova atje, ai më priti në një mënyrë krejt tjetër. Duke më thënë, se nuk mund të më besoj. Ndoshta janë shpitje tuaja. Tani, po ta telefonoj babain. E luta të mos e bënte, sepse e dija se si shkon situata. Dhe mu dash të mos e bisedoja më me askën. Pasi, edhe agja më tha që nëse ja thua dikujt këtë gjë, s'do të bëhej puna mirë. Por, pas disa ditëve, unë vendosa që nëse do një që kjo histori të vazhdoj deri në fond, bëj një video në like. Ndërsa, nëse nuk doni të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.